Me 184 vota për dhe një të përmbajtur, deputetët në Parlamentin Bulgar miratuan deklaratën ku ashpër dënohet retorika anti-bulgare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në këtë rezolut, praktikisht, bashkohen të gjitha projekt deklaratat e 4 partive dhe koalicioneve në Bulgari, GERB, vazhdojmë me ndryshimet, Rilindja dhe Bulgaria Demokratike, si që thuhet, lidhur me eskalimin e tendencave agresive anti-bulgare dhe dhunës ndaj qytetarve që deklarohen si bulgar në RMV. Në deklaratën prej 9 pikëve, shprehen shqetësime se eskalimi i fushatës anti-bulgare mund të cënoj futjen e bulgarëve në kushtetutën e Republikës së Maqedonisë së Veriut, zhvillimin e proceseve demokratike dhe rrugës së saj drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, që, siç thuhet në deklaratë, u shërben interesave të vendeve të treta. Gjithashtu në deklaratë potencohet se mbrojtja e të drejtave të shtetasve bulgar dhe qytetarëve që deklarohen si bulgar në RMV duhet të garantohen përmes përdorimit të plot të instrumenteve të konstatuara në kornizën negociuese të miratuar nga BE-ja. Deklarata për Maqedoninë e Veriut është miratuar në seancën e fundit plenare para shpërbërjes së nesërme të parlamentit. E pas zgjedhjeve të fundit dhe pas 3 mandateve të ndara, asnjë parti në Bullgari nuk arriti të siguroj shumicën për formimin e qeverisë. Presidenti Bulgar Rumen Radev njoftoi se më 3 shkurt do të miratoj dekretin për shpërbërjen e kuvendit dhe caktimin e zgjedhjeve parlamentare për më 2 prill.